Ej, më jarta, për din se ti je misafirja parë në qëto ambjente treja të zbunkerit e që halojmë në pas filestaret për punimit të skenografisë, po të ta përpunojmë tepër ma tepër. Asaj për këtë universitetit gjithmonë të qysh e kom një farë andre, për shembol, se qysh të qysh më disperzu universiteti shqiptar, le temi, ashtu, spohita Shqipnia e madhe ku fiksi gjana, po for universiteti shqiptar, për shembol, me që kosovarët jemi më të shkathat, le temi për instrumente, për gjana, për çështje teknike, universitete teknike na shkojnë shumë. Siç Universiteti i Prishtinës me qenë universitet i universitet teknik. Po. Që merret vetëm se me inxhinieri, mjekësi dhe shkenca teknike. Kurse Tirana mi pas shkenca sociale, turizëm etj. Kurse universitetet në shqiptare që i kemi Universitetit e Tovës, shembol, ose Nën Tereza, Shtuli, nëse bon të bashkë dhe njëherë Macedoni, këto me qenë universitetet të cilat meren me trekti, me industri që meren me këtë shpirtin ndërmarrës që kanë të shqiptarë të ndaj. Pa kjo andër, po më pëlqen se po me ndonë për te, do më thonë për një me po këqyrë për krejt vendet shqipfolë se që shkishin mujtë me u lidhë me njëra tjetërën. Për shembull, në atë njëjtën e kemi çush që shumë shumë me i bë me universitetet publike më rana Kosovës, se na jemi këtu i konkurruar një me tjetër, domethënë. Çish më boni far organizimin i far hierarkie, edhe studentët e Tiranës vinë për shkenca teknike studion këtu, ta që shdojnë gjuhë shqipe, letërsi, filozofi, le të shkojnë andej me që nga gjuha dhe çështet tjera janë po. Edhe këta ndërmarrësime që kemi tregtinë edhe dojnë tregtinë Maqedonia andej, gjithçka që kom pas gjithmonë si. E se a kemi fillu një emisionit. Hala. Po, e kemi nisë. A kemi nisë emision? Po, e kemi nisë. Shiku së nderuar, mirë se në erdhët në epizodin e ri të Qelnajës. Sonte do të flasim për Universitetin e Prishtinës, mundësit e ti studimore dhe pas studimore. Do flasim për pikat e dobta dhe të forta në Universitetin e Prishtinës, mundësi që na afronaj, po ashtu do flasim edhe për problemet e tjera, deficitet cilat i kemi. Do flasim edhe pak për ikjen, brendrenin, kthimin e trurit, po ashtu. Si dhe do flasim për aktivitetin e fundit që ka pas Universiteti i Prishtinës, fushatën Open Up, për ta qel, për ta kriju një qelnaj për vetën. Me mua sonte do tjetë në studio profesoresha Arta, e cila është prorektore për ndërkombëtarizim dhe shkëmbim akademik, me të cilën do të flasim shumë gjëra. Shikues dhe dëgjues të nderuar, mirë mbrëma. Mirë se erdhët në episodin e ri të Qelnajës. Ashtu si që ju paralajmërova edhe më herët, me mua sonte në studio apo në hapësirat e reja, ambientet e reja të zbunkerit është Arta Bashe Kupi, profesoresh universitare, por njëkohësisht është edhe prorektore për ndërkombëtarizim dhe shkëmbim akademik në kuadër të Universitetit të Prishtinës. Së bashku sonte do të trajtojmë çështjen e Universitetit të Prishtinës në përgjithësi, por veçanti do të merremi pak a shumë me çështjet që kanë të bëjnë me cilësinë e Universitetit të Prishtinës, problemet të cilat kanë të bëjnë me organizimin e mbrojtshëm, por edhe këtë çështjen e ndërkombëtarizimit. Prorektore, mirë se na erdhe në ambientin e reja zbunkerit. Faleminderit për ftesën edhe kohën që pia kushton Universitetit të Prishtinës. O, të lutem është knatësia jonja dhe knatësi jo po është obligim diqysh për krejt neve që kemi studiu në UP, sepse besoj që UP janë ka dhonë shumë, edhe së në ka lipu që në kundër vlerë, po kam jaftu suksesi jonë. Ju keni studiuar në UP? Po, unë realisht shumë shpesh e cilësoj vetën si produkt vendorë, ndonë se pasi që i kom përfundu studimet në arkitekturë, janë studimet e integruara, do thotë unë me background jam arkitekte, edhe janë studimet e integruara të cilat përfundojnë me master, dhe pas asaj më ndej kom vazhdu me studimet postdiplomike në Gjermani, me doktoraturë në Gjermani, me postdoktoraturë në Vjenë, hulumtimet e tjera në Japoni, edhe fundit është Fulbright Scholar në MIT. To të gjitha jonë do të thotë shkolla mjaft të njohura në fushën e arkitekturës, po do të thotë sukseset, apo të them arritjet që i kam pas në këto shkolla, janë falë asaj që e kam marrë në Universitetin e Prishtinës. Do të thotë kjo është një dëshmi që cilësien e arsimit të edukimit që e kam marrë nga Universiteti i Prishtinës, do të thotë më kam bërë që të krahasohem edhe të konkuroj edhe me studentë të tjerë në botë. A një pytje pak sa personale. Po. Së është personale, po.
Keni pas mundësi me mbet në botë? Pse i këthin Kosovë? Unë realisht asnjëherë nuk e kom mendu si opcion, do të që t'jetoj diku tjetër. Realisht edhe ku do që kom shku, do më thonë kom shku me idejnë që po marrë diçka të re për t'u kthyerë në Kosovë. Do të thotë nuk ka qenë asnjëherë si opcion që e kom mendu seriozisht. Unë mendoj që Kosova ofron shumë, edhe realisht këtë storjen time personale dhe këtë ndjenjen që e kom ndaj Kosovës edhe ndaj akademisë, po munduam edhe tani ta implementoj në institucion. Do të thotë, akademia është teme qerdhja mundësive. Në përmjet akademis, në përmjet asaj të qenurit student Universitetit Prishtinës, do të thotë, të ofruan shumë mundësi që të dalë jash, të kthesh për sëri, të dalë që jash, edhe të mos e kesh atë ndjenjën e izolimit, edhe pa tjetër do të thotë që dukësh tjetësh gjëtiju. Unë mendoj që do të thotë, ndoshta fatin pa të këtësi, ende kemi vëmendjen e organizatave ndërkombëtare, do të thotë nga pas lufta, edhe shpesh herë kur e prezentoj Universitetin e Prishtinës rrjedhimisht Kosovën, tek partnerët të ndërkombëtar, kur mundohemi do thotë të lidhim bashkëpunime, e paraqes si një subjekt ndërkombëtar. Do thotë si që shifni unë e kom fillu në Universitetin e Prishtinës, po pastaj do thotë jam rafinuar të them me këto shkolla tjera gjithë në botë. Mirë, këto dit ke qenë mbarë se një projekti, letime ashtu dhe hecë një projekti për promovimin në Universitetit Prishtinës dhe po tua ta bëj një pyetje direkt konkrete. Çka ofron Universitetit Prishtinës më shumë se sa universitetet e tjera? Pse duhet me studiu njerëzit në UP? Tash realisht do të të e kam si përparësi kur reprezentojmë Universitetin e Prishtinës, duke u nisur prej asaj që është universiteti më i madh. Nëse po flasim për universitetet brenda Kosovës. Brenda Kosovës, po, tani për tani është. Po, do të thotë është universiteti më i madh, është universiteti më i vjetër, ka traditë. Ajo çka ofron më ndryshe, do të thotë, tash unë po ndalem te ky digasteri ndërkombëtarizimit, të cilën edhe e përfaqësoj. Do të thotë se ofron shumë mundësi, do të thotë për studentët që dalin jashtë. Edhe kjo është një indikator që të regon që studentët tonë do të tëtë janë të krahasueshëm, po dhe mund të konkurojnë do të tëtë me universitetet tjera. Kemi bashkëpunime të shumë të ndërkombëtare, do të tëtë unë po flasën këtë drejtim për shkak se vërtet besoj që ndoshta ky fahu ndërkombëtarizimit do t'i fusë të studentët që ta rimendojnë edhe njëherë a do të studionë të Universiteti Prishtinës apo të këndo një universitet apo kolegj tjetër. Tash, një studenti sodit do të të ndonjëherë po mundohet që sa më shpejt të mbri tek diploma. Edhe, kur është në pytje cilësia arsime, do të Universiteti Prishtinës këtu nuk ka kompromis. Që do të të shumë shpesh edhe ko zgjatja e përfundimit të studimeve shma e gjatë se universitetet tjera. Që do të të në këtë kontekst na nuk mujme luftu me universitetet tjera apo me kolegjet tjera. Po çka muj me mendu, edhe me fut, do të me rimendu, studentin potencial, është me këto mundësi që ja ofrojmë të studio jashtë. E atër do të studentit ndalet edhe me ndonë, okej, do të shkojnë do shta dhe rrugën më gjatë, po e di që më ofrojnë do të cilësi edhe më ofrojnë edhe mundësi të tjera. Unë nuk e di një të ri sot që nuk e shë vetën që njënën prej cikleve të edukimit të mos e përfundoj jashtë. Andaj edhe Universiteti Prishtinës fillimisht ofron këto mundësi të mobiliteteve. Kjo është një program Erasmus, edhe do të thotë kemi bashkëpunime të shumta që do të thotë një student, i cili është i Universitetit Prishtinës, ka mundësi që të dërgohet për një semestër në universitetet tona partnere. Dhe universitetet tona partnere zakonisht janë universitete mjaftë të njohura në Evropë. Dhe zakonisht këto partneritete i kemi arritur edhe falë organizatave, ambasadorve dhe miqve të shumë të Universitetit Prishtinës të cilat realisht në lidhin, do thot me këto. Edhe kjo është, do thot, si një, theme një premis, që studentët e kuptojnë, do thot, që janë rrugës së duhur. Do thot, nëse studimet që i përfundojnë në Universitetin e Prishtinës, realisht që i ndjekin aty, mundën edhe atë semester pastaj ta transferojnë edhe ta barazblersojnë në Universitetin e Prishtinës, të rëgonë do të që jemi të krahasueshëm me universitetet e tjera. Po më intereson për botën shqiptare, po këtë albanosferën, ku ne flasim gjuhën shqipe. Pse Universiteti i Prishtinës nuk tërheq kaq shumë student, le të themi,
pavarësisht se ato i kanë universitetet e veta, si Universiteti i Tovës, Universiteti Nën Tereza, Universiteti i Tiranës dhe të tjera të qytetet se i Shkodrës, Elbasanit tjera. Po pse nuk tërheqim edhe ne në Prishtinë? Për shembull, shohim student nga Tirana, nga Shqipëria, po edhe nga Maqedonia, po kur ka mundësi më shumë, pse ne nuk kemi mundësi të tërheqim ata? Realisht, me këtë pytje isha ndërlidhe dhe me këto universitetet tjera që kemi gjëtiu, do thot branda Kosovës realisht. Edhe kjo ka ndikuar, do thot, ndoshta në zoglimin e numrit të studentëve në Universitetin e Prishtinës. Ka shumë faktor, do thot, që ndikojnë. Ndoshta edhe, themi një prej aduteve të forta që kemi raport me kolegjet tjera, është që studimet janë, do thot, pa pagesë. Po me qenë se dhe universitetet tjera publike e kanë këtë, atërë ndikojnë shumë faktor të tjerë që realisht do të të janë afer familjes, do të të themi kjo bara financiare, do të të më lete i kalohet kur je brenda shtëpisë dhe afer. Andaj edhe mendoj që kjo mund me qenë do të një prej arsyeve pse nuk mund të tërheqim do shta në këto vende tjera, të cilat kanë universitete, do të në të cilat ofrohet mësimi në gjuhën shqipe. Sa e përgjithë studentëve ndërkombëtar, mundësia apo rasti i vetëm kur studentë ndërkombëtar vinë te ne është në Universitetin Veror, siç po e shohim tani, domethënë nga që ligjërimi bëhet në gjuhën kryesisht në gjuhën angleze, në shqipe dhe angleze. Për me qenë më atraktiv edhe për student, qoftë edhe trajonit, po edhe më lart. Pse tek ne nuk organizohen të paktën studimet masterit në gjuhën angleze? Tash do të thotë se nuk po besoj që është çështje kuadrosh, kuadro ka të cilët mund të gjerojnë në Angli. Nuk është, realisht tani numrojmë dikun 6 ose 7 programe që ofronë në gjuhën angleze. Okay. Edhe ndonjëherë edhe ne jemi komod do të thotë me numrin e studentëve që ofrojmë edhe për profesorët mund të jetë sfidë do të thotë ta zhvillojmë në kuptimin që shumë alet ligjërojnë gjuhën shqipe sa në gjuhën angleze. Andaj edhe momentin që do të thotë erdha në menaxhmentin e lartë dhe po përfaqësoj këtë fushën e ndërkombëtarizimit, fillova ta testoj edhe do thotë se ku qëndroj me gjuhën angleze. Edhe fillimisht në platformën që kemi kryu digitale që do thotë e pagëzuam edhe si open up që ka të bëjë me bashkëpunimet ndërkombëtare, e bëm një thirrje që secili prej profesorëve apo fakulteteve të deponoj lëndët të cilët mund të ligjërohen në gjuhën angleze. Edhe për çuditën tonë doli që kemi dikur mbi 500 kurse do thot lëndë që mund të ipe në gjuhën angleze. Kjo fillimisht u krijua për faktin se kur kemi mobilitete, do thot këtë programin Erasmus, studentëve duhet t'i ofrohet paleta e lëndëve në gjuhën angleze. Dhe ajo duhet të jetë, do thot, edukshme dhe qasme në platformë digitale. Edhe prej këtu e kuptuam që realisht, do thot, nuk është fare problem që ne zhvillojmë atutje dhe programin në gjuhën angleze. E kemi menduar, po kjo me siguri që kërkon kohë, për faktin se duhet kalojmë në për procesin e akreditimit, po gjatë hulumtimeve, do të thotë gjatë bisedave me shumë ekspertë të tjerë që mirë me ndërkombëtarizim, e diskutuam që ndonjëherë edhe diploma, si e vetë me Universitetit Prishtinës, nuk është e mjaftueshme, do të thotë për të tërhequr studentët e vendeve më të vëzhvilluara. Realisht, për shembull, targete kemi edhe diasporën. Një prej arsyeve pse do thotë familjet janë larguar nga Kosova është, po do thotë një siguri financiare, themi edhe do thotë shëndetësisë është edhe edukimi. Kështu që do thotë do ishte naive prej anës tonë të mendojmë që do thotë do ta lëshojmë Universitetin e Frankfurtit për të erdhur edhe ta marrë diplomën në Universitetin e Prishtinës. Andaj, nisur nga kjo, e kemi menduar që zhvillojmë programet të dyfeshta, double degree ose joint degree. Edhe këto ofrohen, do thotë, në bashkëpunim me universitetet e tjera, të cilët do thotë mund të fitohen në përmjet projekteve të ndryshme. Ky program i Erasmus do thotë ofron shumë mundësi që ne të bashkëpunojmë, do thotë, me universitetet e tila. Nuk është që nuk kemi, tani sot ose dje morëm lajmin që mi akredituar në programin PhD në edukim, i cila është në bashkëpunim, do thotë, me Universitetin e Ljubljanës. Mandej tani kemi së fundmi, do thotë, ku po bëhen po ashtu para përgatitje për programin e doktoraturës në fushën e teknologjisë. Do thotë, kemi juridiku, ka dy programe që ofronë në gjuhën angleze. Ekonomiku ka qenë një prej fakultetet para që ka ofruar, do të thotë, në gjuhën angleze. Edhe kur e kemi menduar, do të thotë, filluam ta mendojmë se si do t'i tërheqim, një prej atyre ishte që t'i japim bursat për studentët ndërkombëtar,
Po pastaj e menduam që jo domosdoshmërisht do thot ndjekësit e këtyre programeve duhet të jenë do thot anglisht fols, mund të jenë edhe shqip fols. Do thot edhe atëherë që do ndjekin në gjuhën angleze. Ashtu, atëherë menduam që këto bursa të ofrojnë domethënë vetëm për programet në gjuhën angleze. Jo vetëm, me qenë se kemi fakultetin filologjik, i cili ofron edhe shumë prej, do thot, departamenteve apo programeve studimore në gjuhë të huaja. Kemi gjuhën gjermane, gjuhën italiane, frenge, po balkanistikën e cila është mjaft atraktive, edhe do thot po ngritet prej resurseve të themi të organizatave tjera të cilat e mendojnë si një program studimi mjaft inovativ që është ka ipet edhe në Universitetin e Prishtinës edhe do thot kjo tregon që jemi shumë të hapur, do thot edhe ndaj minoriteteve dhe do thot themi komuniteteve tjera. Mirë, atëherë, kështu. Shohim ranglista të ndryshme në internet, më thonë, po, website-et ndryshme. Edhe kohë të fundit ka ca ranglista ku u pajnë radhisin edhe para Universitetit të Tiranës, edhe Tetovës, edhe këto që thash janë universitete letemi ashtu që me dominancë shifolse. Kur radhit e Universitetit Prishtinës? A kemi një pasqyre qartë? Ju beso që duhet e keni. Realisht, dhe thotë, ka platforma të ndryshme saj përket rangimit. Edhe, themi edhe me ardhe në rektorit të ri, një prej qështjeve themi prioritare ka qenë edhe kjo, do thotë se ku jemi në ranglistë dhe se mund të ngritemi. Atyre dhe filluam edhe ne, do thotë të involvohemi më seriosisht, do thotë edhe si shkon kjo ngritja e saj. Fatkeqësisht ne në vendin tonë, themi, ende luftohet në atë se ku je ranguar në Webometrics, e cila realisht për universitetet e tjera do thotë më serioze nuk është edhe themi një rangim serios, për shkak se ka shumë aspekte dhe algoritma që i marrin parasysh. Një prej tyre është edhe për shembull edhe sa klikohet website-i, sa përmendet emri i universitetit, që do thotë nuk e marrin edhe si themi si një indikator shumë të rëndësishëm apo serioz. Pri atyre që vlen të përmendet është Times Higher Education, në cilën vetëm kemi aplikuar, ende nuk kemi marrë përgjigje. Një themi ndoshta edhe një cen që kemi vrejtur dhe që mund të ketë ndikuar që të rangohemi më poshtë se sa universitetet tjera të rajonit, ndonëse mendojmë që me cilësi, me hulumtimi jemi shumë për para, ka qenë edhe problemi me atë që të njëti në mërtim, Universiteti Prishtinës apo University of Prishtina e kemi edhe në Mitrovicë. Edhe shumë shpesh do thot edhe autort, bashkautort që i kemi do thot që janë të afiliuar në universitetin ton, Skopusi për shembull, i gabimisht i do thot i vendos në në Mitrovicë. Edhe tani së fundmi do thot sapo menduam që rregulluam e shohim që ishte një problem me të cilën tani jemi realisht duke u marrur aktualisht se si ti kthejmë do thot në domenin e Universitetit të Prishtinës. Mandej ka edhe të tjera raste kur kemi profesorë që ndoshta e japin mësim në dy universitete apo edhe në kolegj, edhe do thot ndonse punimi i hulumtimit është zhvilluar në Universitetin e Prishtinës se ka vendosur do thot në ndoshta këtë universitetin dytësor në të cilën jep mësim. Me që rast edhe tani e morëm një qëndrim, do thot pak më të rept edhe rigoroz në tës, përderi sa kështë shfrytzuar resurset, do thot, në Universitetin e Prishtinës, atëherë edhe punimi dhe artikulli shkencor që del prej aty, duhet, do thot, ta ketë affiliation, afiliimin me Universitetin e Prishtinës. Do thot, tani problemi aktual është kjo që ende, do thot, po u futa në Skopus, do thot, shumë është mundur që dal Arta Basha e Kupi University of Prishtina në Serbi. Në vendet e rajonit ka një problem të madh, megjithëse këto vendet e rajonit Schengen vizën e kanë pak më herët se na, edhe kjo i ka mundsuar të vinë dalja apo një qasje më të shpejt, paktën vizit pune për të bënë vendet e perëndimit. Kemi fenomenin e Gjermanisë. Dhe problemi më i madh i vendeve të rajonit është studimet në mjekësi, infermieri, po farmaci, të cilët si kuadro të gjitha po bëjnë gati për të ikur në Gjermani. Edhe tek ne në Prishtinë, për shkak ne akoma se kemi fitu, do të fitojmë së shpejti. Dhe në base të gjithë, si që për parashohim, pritet një loj, le temi ashtu, egzodi i trurit për t'ik drejt përëndimit. Po, këto e ndrejtimet të cilat e mundsojnë. Për shemë, për një filozof, ose për një sociolog, për një psikolog, për shku në Gjermani, nuk është shumë, mendoj, tërhece, ose të paktën për autoritet, atje nuk është. Po, për një mjek, për një teknik, për një inxhinier, është.
a ka mendu universiteti për një strategji qysh me ndalë ta? Me a mundësu studimet, po jo si e dirama do shta që 5 vite e ka, po do t'ja mohoj marrën e diplomës, po si? Realisht, unë mendoj që kjo shkon për te Universitetit Prishtinës. Është e dhimshme se realisht Universitetit Prishtinës pikrisht po i përgadit këto kuadrë, të cilat mandej po i merë dikush tjetër. Themi drejtën, saj përket fahut të mjekësis, do tëtë e di që Fakulteti Mjekësis ka bashkëpunim të ngusht me Ministrinë Shëndetësisë dhe me digastere tjera, institucionet të tjera. Do thot është një, themi një qështje, e cila diskutohet tash e sa ko, po shohim edhe shumë raste, do thot, kur edhe shkojnë, do thot, që është e drejtë të gjithve, do thot, që ta bëjnë një përboj, një specializim, jashtë dhe të shofin mundësit të kthejnë, edhe shofin mundësit të tila, do thot, që vinë, ko pas kohë, do thot, në format të ndryshme. Por realisht, do thot, mënyrën se si do t'i mbajmë, mendoj që është çështje më madhore se universitetit ka të bëjë me, do thot, me një strategji shtetërore, do thot, se si do t'i akomodojmë këta mjek, edhe do thot, fushave të tyre, se me siguri për të përfunduar studimet e mjekësisë, do thot, duhet një para përgaditje mjaft të madhe, do thot, flasim për nxans student të shkëlqyshëm, edhe realisht edhe në Universitetin e Prishtinës, e cili njëherë për njëherë është i vetmi i cili ofron mjekësinë e përgjithshme, e dini konkurenca është hatashme. Do thot, flasin për nuansa, 0 pik nuk e di sa, do thot, po jena, në mes të studentëve edhe në nxënësve të shkëlqyshëm. Andaj edhe në vendet e tjera me siguri që për pas këtë potencial, do thot, duhet punohet shumë. Andaj edhe me siguri janë të hapur që ta marrin, themi, atë kremin edhe më të mirë të tanë, dhe andaj janë të hapur ndoshta edhe në këtë drejtim. Për shkak se për të investuar në një student të mjekësisë, atyre do t'ju duhet shumë kohë, shumë shpenzime, edhe mos harojmë që ne shpenzimet i kemi do të falas, andaj është shumë e lehtë do të që t'i pranojnë edhe t'i hapin edhe t'i bëjnë më atraktive. Realisht tani edhe shohim sa agjensi ka që realisht e facilitojnë do të këtë largimin e mjekëve dhe infermierëve tanë. Po, ti ka një kontribut madh qeverisë, fondeve qeveritare, ministrisë. Njëjtën kohë nuk ka planifikim që këto kuadrot mbesin këto. Rritje pagash, unë e di këtë pjesën tjetër. Po, si universitet, do me thonë, nëse mund me ndërlidh, prap, me qenë se kom pasë rastin të punoj në agjensinë akreditimit, do të tjem antare këshillit shtetëror të cilësisë, ku edhe miren vendimet për shumë programet të tila. Gjithmonë e kam gritë qashtje në asaj që duhet ketë politika zhvillimore të shtetit, do të që të regohet, në këtë digaster duhet ta kemi këtë numër, me këtë digaster jemi të ngopur, këtu e kemi deficite dhe kemi prioritete, dhe këtu duhet do të të investojmë. Po fakti që do thot ka ndalur shumë kolegjet të cilat i marim private dhe si të tila do thot janë të lira që të arrisin numrin varsisht prej themi për mu që nuk është edhe kriter që do duhet përcaktohej, do thot është ajo se a ki numrin e mjaftu shumë profesorve dhe a ki hapsinën e duhun edhe në basë saj të determinohet edhe numri prej 600 të enfermerve. Edhe po flasim për një numër të cilën asesi nuk mund të akomodoja Kosova. Andaj realisht, do thot me këto numra të cilët po i prodhojmë, ne po prodhojmë, do thot, për të dalë jashtë. Do thot, na jemi duke nënshtru një lloj tregu global, jemi të përgatit njërës për globë, edhe gjitha këto universitetet e tjera përfshija, edhe një pjesë Universitetit Prishtinës, vetë se mënyrë pavetdijshme ne po i orientojmë andej, nëse mund të them kështu. Unë them drejtën, e tregova atë që nuk e shoh një të ri sot, që nuk e mendon një cikël të studimeve, të mos e kryej. Që është okay, është po, shumë mirë. Edhe e pres do të thotë që një mjek i ardhshëm do të thotë ta bëjë një specializim diku jashtë. Pse jo? Të një fahu të cilën nuk e gjen këtu, edhe e kuptoj si të tillë. Po tash në besin atje për shkak të kushteve financiare, do të thotë mirëqenjes që janë këtu. E që mendoje të i kalon për gjithësin e asaj që ne si Universiteti Prishtinës e mbajmë. Do thot ne po bojmë më të mirën të mundshme, edhe realisht do thot me sa mbaj mend, do thot gjatë kohës sa kam qenë në këshillin shtetëror të cilësis, më kujtohet që për nga hapsira dhe për nga numri profesorve që kishëm, ne mund të akomodonim edhe një numër më të madhë për shambull të studentve,
Po e lenim për faktin se do tëtë nuk kanë ku të gjindën pastaj më tutje do tëtë në Kosovë, për dhe isa kolegje tjera do tëtë nuk e kanë këtë probleme dhe funksionojnë me një premis tjetër. Nuk kam qare për ta bo këtë pyetje, se shof mi shpesh reagime në Facebook të ekspertëve dhe mendoj akademikëve të fushave të ndryshme, ku ata hynë shpesh garës për të bë për të radhit diku me tituj akademike dhe për të marrë lëndë dhe për të ligjeru në Universitetin e Prishtinës, dhe ankesa është se ata nuk mund të nënshtrohen një gare fair. A ofron Universiteti i Prishtinës, pak në Universiteti, sepse aty ka dhe faktor të tjerë, na i dim, po të pak të Universiteti, a ofron një gare fair mes kandidatëve të cilët aplikojnë për të bërë ligjerues dhe tituj më të tjerë në Universitetin e Prishtinës? Ta shumë mund të atregoj dhe thot këtë përvojën time me qenë se jam një universitet si më simdhen se dhe thot si asistente e re, tashmë e 17 vite. Dhe thot për gjatë rukëtimit tim edhe avansimit tim, dhe thot janë druar regullet e lojës. Mm-hmm. Dhe gjatë gjithë kohës kanë tentuar që ta bëjnë një format dhe thot që tjetë e matëshme, e kuantifikushme dhe pse është problem, dhe thot. Edhe fatkeqësisht tani do thotë gjendemi përballë një rregullore e cila tenton që do thotë të arriturat e ndryshme do thotë që e ka një akademik, do thotë të kuantifikohen me numër. Kështu që shumë shpesh edhe ne jemi prej ligjeve, rregullave të ndryshme kur e shohim më i miri, po kur fillon ta futesh në ato katror, do thotë që prodhojnë ca numra, del që ky tjetri do të fitojë. Tani unë së fund me e pash, do të edhe një diskutim të tilë, dhe tani jemi në procesin e konkursit, do të që po zhvillohet për pranimin e stafit të ri dhe për avansimin e atyre që i kemi brenda. Edhe do të kemi filtrat të ndryshëm në për të cilët kalojnë. Andaj edhe, kur flasim për tre filtra, unë vërtet besoj që nuk mundet të kalojnë, do të një e tilë, pa u shushitur mirë, pa u filtruar mirë, dhe të pa u ndalur në njërën pëtyre nëse nuk ka qenë në regullë. Ne pupunojmë në përpilimin e statutit të ri, i cili pikrish përindron këto regula, dhe ne si menajment kemi ardhur tashe 6 muaj, 7 muaj, kështu që kjo është më e mira që mund të bëjmë, edhe zakonisht, kur ndrohen do të rregulloret, na duhet ta japim një fazë tranzicioni derisa të akomodohen. Për shkak se për shembull stafi jonë i brendshëm e din që për të avancuar duhet të kesh kaq punime, të kryesh këto trajnime, të involvohesh në këto projekte dhe kështu që në mes të rrugës nuk guxojmë bëjmë kësindrime drastike. I dim mangësitë, edhe tani kishëm diskutime të shumë të si Ministrinë e Punëve të Jashtme, sa po dolëm prej një konference me diasporën, do të kemi target diasporën edhe shkencëtar do të në diasporë, edhe po shikojmë mundësinë se si ti involvojmë ata, do të edhe zakonisht kur po flasim këto raste, zakonisht janë do të themi hulumtus, me qenë se do të ende nuk janë futur si legjërusa, ose dhe profesor, të cilët vetëm legjërojnë në universitetet të njohura, po fatkeqësisht do thotë me rregullat e lojës që i kemi aktualisht nuk po mund të futen. Mm-hmm. Kështu që do thotë është diçka për cilën po punohet, edhe mendoj që për gjatë rrugës do të krijohet, do thotë një mundësi që patjetër do thotë se nuk është e mirë as për imazhin tonë, edhe do thotë edhe për potencialin që kemi, që të mos i pranojmë të tillët. Po thotë që do ketë lehtësime, në fakt do të ketë përmirësime që po. Po punohet, do të tash unë po flas për menaxhmentin edhe për frymën të cilën e kemi sjellur. Edhe do thot kur flas për një periudhë 7 muaj, do thot është punuar shumë për këtë kohë. Është konkursi i parë me të cilën po ballafaqohemi, do thot prej që kemi ardhur. Andaj edhe tani i shohim prej fillimit deri në fund ato mangësitë të cilat po i adresojmë. Statuti, do të dokumenti kryesor, baza ligjore kryesore një universitetit po ndryshohet, edhe këto janë, do të vetëm edhe të cekurat, do të këto problemet të cilat po i diskutojmë tani. Po për të përmirësuar këto, ne duhet të kalojmë në disa instanca, edhe fundit është ajo që duhet miratohet, do të në kuvend. Tani, vetëm është kryuar, do të ka kaluar fazën e parë, grupit punusi, cili ka qenë më imbyllur, është ndihmuar prej një eksperte, është diskutuar me dekanët, tani edhe miratohet nga këshilli drejtues për të vazhduar më tutje.
Në regull, uroj që të bëhet kjo. Uroj edhe sa më shpejt do të kalohen këto etapa. Uroj dhe... se vërtet e kuptoj, do thot unë punisem prej asaj që do thot ndoshta përvoja ime e parë ka qenë edhe në fakultet, do thot. Ndonë se unë profesionin e arkitekturës, kur e kam zgjedhur, do thot për këto anën praktike, dhe kom qenë skeptike në ato nëse duat kaloj në akademi gjatë gjithë kohës. Se din të konsumoj edhe në arkitektur duhet të jesh shumë praktike që realisht atë që e ndërton edhe pastaj edhe ta ligjërosh. Edhe e kuptoj do të thot për ata të cilët janë jashtë institucionit edhe nuk i kanë të qartura dhe regullat e lojës. Edhe balafaqohemi shumë shpesh do të thot me njerëz dhe do të thot me studius dhe me profesionist shumë të mirë. Po të cilët do thot nuk i kanë ato tika të cilat i kanë kërkuar. Po për mua, cila jam brenda, edhe realisht gjatë qithë kohës punoj drejt këtyne tikave, do thot e kam e letë se realisht ajo është, themi, udhërfysja apo guidelines për avancimin tim. Andaj edhe kuptoj këto sfida, do thot për studius të cilën nuk e kam pasur gjatë gjithë kohës aspiratën që të futur në Universitetin e Prishtinës, po me një moment caktuar mendojnë që do të kishin me kontribu. Edhe më ndej gjindemi, do thot, me këto regullat të cilat i kemi tani. Pyetja e fundit, pase di që kohën e keni shumë të ngushtë. Këto dite keni pas këtë fushatën opana për promovimin në Universitetin e Prishtinës. Si është e mundur, për shembull, që student paguaj mira euro semestra për universitetet të tjera dhe mos vinë në Universitetin e Prishtinës ku është falas. Dhe me këtë promovim, a mos vallë keni hyrë ndoshta edhe ju në tregun e konkurrencës le të themi dhe po i bëni promovim në Universitetin e Prishtinës për t'i rikujtuar njerëzve se ne jemi këtu dhe me gjas për kaq vite nuk kanë ndi konkurrencën në Universitetin e Prishtinës, po tani së fundmi ajo e ndjen një lloj konkurrence. Realisht, arsyeja pse fillova këtë platformën Open Up, ishte në kuptimin asaj që po hapemi ndaj botës. Edhe do thot kur e filluam këtë si mangësi që e vrajtëm, do thot ishte që themi marrëdhënien me publikun në Universiteti i Prishtinës nuk e kishte në nivelin e duhur. Edhe ndodhte që një lajm i vogël do thot ta themi ta drejtë krejt temelin dhe bazën e Universitetit të Prishtinës. Edhe vetëm kur u futa, do thot kur shikon lajme të tilla gjatë gjithë kohës, fillon edhe ti brenda me besu, për shkak se unë jam në një fakultet arkitekturës në një kampus shumë të madh, diku atje në Qoshe, dhe mendoj që në atë Qoshin tjetër vërtet po ndodhen këto gjëra negative të cilat po i lexoj. Edhe ajo që do thot bëri pak frustrohem, do thot me gjendjen të cilën isha, është se unë nuk i kisha do thot si profesoresh aktuale arkitekturës nuk e dinja që po ndodhë brenda universitetit. Edhe me dëtyrën e rejtë që më dha, unë duhet të aplasoj universitetin në botë. Edhe në tash unë kom problem të thotë si ti njoftoj këta brenda që ka o ka ndodhë, e le më të dalë jashtë kufive të Kosovës edhe të promovoj si të tilë. Andaj edhe vendosa në atë që të regoj për krejt potencialin që e kemi. Në zyrën time do thotë vinë profesor, student, të dëshmuar, që janë të lidhur të thot me botën, në universitetet më të njohura. Mm-hmm. Edhe besoni që se cili që ullet në zyrën time edhe që fletë për vizionin edhe projektet, do thot, mund vind të qaj se si është mundur që unë nuk e di do thot që ti je këto, edhe që mund është edhe jenë gjendje të bëj. Andaj edhe vendosa këta që let's open up, edhe të tregojmë të gjithë. Një qelnoj. Po, edhe ishte e bukur, do thotë edhe si dëshmi ishte edhe Universiteti Veror. Platforma Open Up është realisht, do thotë, një paket promovuse, e realisht që e tregojnë se ku qëndron Universiteti Prishtinës. Edhe une, them, e kam përgatitur fillimisht për audiencën ndërkombëtare, po gjatë gjithë kohës thonja që e njëjta mund t'i plasohet edhe këtyre do thotë që janë brenda në Kosovë. Edhe aty do thotë është rregulluar apo është strukturuar në website këto bashkëpunimet ndërkombëtare, ku i tregojnë krejt mundësi do thotë që kemi si Universiteti i Prishtinës, do thotë që studentët aktual edhe studentët potencial ta kuptojnë do thotë se të qenurit studentë të Universitetit Prishtinës do të kesh mundësi të ndryshme do thotë të bashkëpunimit. Kur flasim në akademi, këto mobilitetet që po i përmendi realisht e këpashnerë të janë veç hapi i parë.
qëllimi më serioz gjithmonë është tek projektet. Projektet të cilat i ndihmojnë vendit të zhvillohet, komunitetit të zhvillohet, edhe brenda asaj mandi kemi edhe mobilitete të tjera. Shumë mirë. Unë fakt ju përgëzoj për iniciativen, pasi që deri më tani nuk kemi pa diçka të tillë nga Universiteti i Prishtinës, dhe uroj të vazhdojë edhe viteve tjera, por kjo fushat të shtirë dhe në qytetet tjera, mbasë në qytetet tjera, si Shkupi, Tirana, e tjerë. Më thonë, le të promovohet dhe le qilet edhe më tepër e më tepër Universiteti i Prishtinës. Faleminderit, na realisht edhe para se ta fillojmë zyrtarisht këtë intervist e diskutuam këtë dhe më pëlqej si ide, do thotë. Po, me siguri do të të përshkoj hap pas hapi. Po, hapi parë është edhe dukur. Po, hapi parë është kjo, po, vërtet më pëlqen edhe është diçka që do t'i referohem edhe do të punoj ma tutje. Faleminderit shumë që shëson të me mua në Qenaj. Faleminderit shumë për ftesën, edhe uroj që të na ndiqni, edhe si të tilë ndoshta na bëni edhe ma të përgjatshëm ndaj veprimeve dhe premtimeve që po japim tani. Po, me siguri se po. Shikues të nderuar, erdhëm edhe në fund të një episodi tjetër të Qenajës, ku diskutuam për Universitetin e Prishtinës dhe mundësi që në ofron universiteti gjatë studimeve dhe pas. Uroj që të gjithë ne si shoqëni ti stimulojmë dhe ti suportojmë institucionet publike, në këtë rasti që është Universiteti i Prishtinës, institucion publik, dhe me që është i yni, me siguri se është më i miri. Ju faleminderit shumë, miropafshim dhe.